Ambasadori ABS Roman Avlautin së bashku me përfaqësues të Fondit Shqiptar të Zhvillimit zhvilluan një takim për turizmin në bashkinë e Shkodrës. Sipas zonjës Avlautin, në fokus nuk është vetëm thethi apo turizmi malor, por edhe liçeni i Shkodrës si dhe mbrojtja e natyrës. Ndërkohë theksoi se liçeni i Shkodrës nuk shfrytëzohet atë sa duhet për vlera që ka. Sot ne jemi përqendruar kryesisht në dy fusha. Njëra ka të bëjë me zonën malore, pra me malet e kësaj zone, dhe një vend tjetër për cilin ne kemi bërë disa diskutime dhe cilin do ta vizitojmë më pas sot pasdite. Për zona e liçenit të Shkodrës. Dhe madje mund të them që nuk përdoret as pak sa ç'duhet për sa i përket vendodhjes së vet apo gjithë potencialit që ka për turizmin. Ndërsa kryetaria e bashkisë Shkodër Voltana Ademi teksa foli për atraksionet turistike që ofron Shkodra, falenderoi ambasadoren e BE-s për bashkëpunimin dhe mbështetjen në zhvillimin e turizmit. Po parashikojmë që të fondet që janë të vlefshme për Shqipërinë, për rikonstruksionin dhe për zhvillimin e turizmit në fushën e turizmit, të mund të vendosen në sinergji në kuadër të prioriteteve që Bashkia Shkodër ka për zhvillimin e këtyre dyre të zonave. Prandaj, posaçërisht, kjo është ajo çfarë ne kemi diskutuar, pa u limituar në vazhdimsinë të diskutojmë duke përdorur këtë instrument përmes koordinimit edhe mundësinë e aksesit të fondeve të tjera kur bëhet fjalë për Velipojen. Ajo që është në vazhdimsi është fakti që të vazhdojnë procedurat nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit për rikonstruksionin dhe ndërtimin e rrugës së plot që lidh rrugën nacionale me Velipojen. Ambasadori ABE-s garantoi mbështetje që banorët dhe bashkitë zhvillojnë sektorin e turizmit.